Kështu që me gazetarin ton Arment Pire do të marrim më shumë informacion se si po shkon kjo stinë. Ai është zhvendosur në një prej zonave bregdetare të kryeqytetit dhe do ta tregoj pak tani për vështirësitë që pasin rroi vërtuesit e bregdetit, por edhe se si ka qenë situata me këto incidentet e ndryshme apo edhe me humbjet e jetëve, me çfarë kam parë, me çfarë kam lexuar, nuk e di nëse jam i sad, kemi pak më pak raste se sa vitet e kaluara, të paktën lajmet tonë shumë, nuk e di nëse është e vërtet. Arment, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndesim nga Kolemi. Në fakt, rastet deri tani fatmirësisht janë në rënje sa i përket vitit të shkuar. Vitin e kaluar kemi pasur të paktën nga raportimet e media më tepër fatkesisht viktima, ndërkohë që këtë vit duket edhe urojmë që të mbyllet shumë me më pak jetë të humbra në det, ku kryesisht kanë qenë arrest kardiak. Së bashku me Fatmirin, unë jam pozicionuar pikërisht në festimin e ndjesë, jam e festimin, instruktor pjesë e federatës së vrejtuesve të plazheve por dhe shpëtimit në ujë, për të parë se si po operoni aktualisht festim, sa i përket gjithë kontrollit të vijës bregdetare. Si jeni shpërndarë sa i përket ekipeve tuaja? Atëherë, përshëndetje, ne në çdo qytet bregdetar dhe liqenor kemi ekipet tona që merren me pjesën e trajnimeve dhe certifikimeve të vrejtuesve të plazhit. Thuajse në 90% të territorit është mbuluar me vrejtues plazhit. Të gjithë subjektet e kanë si detyrim ligjor, duke shtuar edhe kontrollet që po zhvillohen nga institucionet përkatëse që ta kenë të punësuar një vrejtues plazhi. Sa është situash distanca ku duhet të jenë kullat e vrejtimit? Në kullat e vrejtimit nga njëra tjetra duhet të jenë një distancë 80 metra mbi linjare. Dhe në thujse në të gjithë Shqipërinë është e njëjta distancë që është e plotësuar me vrejtuesin e plazhit. Në fakt, për të bërë një serim, ju punsojni nga subjektet apo nga ministria? Pra, kush e ka detyrimin që të ketë një kujdestar që ruan pushuesit? Atëherë, në bazë të një vendimi të Këshillit të Ministrave, 171, është i detyruar biznesi i cili e merr në dispozicion rënën për të që ta punsoj administruaj për të punësuar një vrejtues plazhi. Mbasi lidh një kontakt me federatën dhe ne ja sugjerojmë një ngadiemët që ti marri. Si ka qenë kjo pjesë e bizneseve? Kanë përqafuar gjithë të nisën dhe këtë detyrim fakt ligjor, pra ka biznese ndoshta që edhe refuzojnë? Nga vitet që po flasim për shkak edhe të eksperiencës, ka vite që janë të fokusuar dhe po e marrin, por si vjet është shtuar më shumë kërkesa për vrejtuesin e plazhit për shkak se edhe kontrollet janë dhe më të shpeshta dhe po merren më seriozisht me situatën. Sa i përket gjithë trajnimeve dhe vështirësive që ju hasni sa i përket shpëtimit të jetëve në plazh, cilat janë sfidat tuaja më të mëdha? Atëherë, nga sfidat tona më të mëdha janë sepse të pushuesit nuk është na i respektojnë nëse i gjojnë këshilla që ne japim, sidomos mosha e tretë, e cila ne japim një këshill që po vajte deri në orë 11, është më mirë që mos futeni në ujë ose të edhe kur të futeni ta përshtasni trupin për një moment të dur, për të futur brend. Arrestet kardiake, pasi si vjet kemi pasur mbi 4 raste që janë arreste kardiake sapo ka pasur një kontakt me ujë, për shkak të temperaturës e cila jep shkaqet aty. Këshilla e parë është që duhet freskojmë një parë brakisht. Këshilla e parë është që freskimi deri në 7-8 minuta para se të futemi dhe të futemi në mënyrë graduale në ujë dhe jo për një herë.